Gjimon, mos i ta falim gjimon. Mos i ta falim gjimon, kina mi jashprej pëlqimin. Se tre, këtë dëshkon kanë tre, tre me i shpi o shok. Se që e kanë Sulejmani, Mallorishëm, e boni Sultanejë që të ti. Ma për mos i ka të zonë. Ti mos ka po, mi ka të që të kam thonë për Elizabetën. Në besi, jenë kam ka të si më hotë, atë e dijen. Se edhe ti e din. Pram, që ka pojë. Edhe ti e din. Mos i ka të zonë mërë. E zë, edhe ti me e le dike. Edhe Leo u futa. Pra më la falim da! Të tre, që për futa dhe Andreja. Se Andreja s'ko gjo nësi. Kam pëlqim, tha për e te, tha. Leo. Tu tre atë më. Kam pëlqim, tha. Unë, tha. I madhe, zë. Gjeli edhe Andreja, tha, dhe ikim që për e më pëlqim për e te, tha. Se e ndjem, tha. Amo, gjumon. Ma si ta falim i gjumon. Amo, ti më shikatë, zë që kena pa pra më marrë, dhe. Zema, adiku, adiku e... Edhe Leo tha unë da vazhdoj jashta me Gjelin, tha me Elizabetën. Ani më vazhdoj? Jo, më sajnë. Ani më vazhdoj? Qire, Andra, përshë ku përrejnë? Une! Gjelin! Po, më të përstu e Leo. Po, Leo... Se di unë ti, ti e aji që hy lajmës, ha që jeti Leo. I kam një jashtë të full. Ja, shef sa bukur e theti, e kam një jashtë. Edhe Elizabeta kanë thunë se e vazhdoj një jashtë. Që, jek, jek. Pesh pritëse. Uajle! U mjetë, u mjetë, e upi kontrolën, e upi kontrolën. Po ma ka launë s'na upin Elizabeta. Ku të darë për jashtë, i shpiri. Transporter. Ka thonë shkup kam jashtë. E Skype-in e e murë. A me du shme shku me marë, o gjerë. Ha? Shku me marë. Na, o shme shku e marë. Një u dhe dy punë. Vodale bi, javlejnë e gautë, ku dale pi audijës, kejtë e këshirin. Javlejnë i pashtiglat gauta, lamat gauta. Sizet e zeza. E da di pika e cjesë. Për nalë, për tavaunin. Janë e që një pashkallë, kështu. A di të shkallë që bëja në kështu, të rangë, tek, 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 O, bo, që ka interesant një me mërë Elizabetën e me bo një gjirë, unë e mi a qukë ti në të rrënë. Burë, më duke të këtën për dhe ti në katë. A, unë e mujë, se... Kur dalë Valentina në gëllon këna mu taku, edhe unë i thëmë mërë Elizabetën, kur taku umi. Pikolaj. Po, edhe e pina ka një kafe bashkë, edhe ja qëj një foto. Ja da je bavit këtë manje, ooo. O, ku ku përim, u shkam gjithë, o, ku ku. Ja kam thonë sa jë mështru, sa e zheni. E gjej gjitha me e t'i fshinjë, sa. Po shto na petë, ha? Pa tjetër mjë ndru që t'kicët. Po jo dhe bolë, buraj, sa ushtoj ke maherët. E pëse se që të qëtë kicët e maqinës tjetër, mas i oprish.